Zjarr dhe tymi zi në kryeqytet, alarmohen banorët dhe forcat zjarrfikse. Shtëllunga tymi të zi janë evidentuar tek zona e 21 dhjetorit, çka ka alarmuar gjithë banorët e zonës dhe forcat e zjarrfikseve në Tiranë. Si shihet dhe nga pamjet e këtij momenti, zjarri në fakt ka rezultuar se ishte aktivizuar në një kosh mbeturinash në anë të rrugës. Kjo ngjarje ka ngritur në këmbë forcat e zjarrfikësve, të cilët kanë mbërritur në vendin e ngjarjes dhe kanë bërë të mundur shuarjen e flagëve, që fatmirësisht nuk ka patur pasoja, siç duket edhe nga fotot. Nga i gjithë kjo situatë në mes të ditës për papërgjegjshmërinë e dikujt që vë flakën mbeturinave në një zonë urbane dhe të frekuentuar vazhdimisht nga qytetarët. Dhe gjitha kjo ka ndodhur në mes të ditës, për papërgjegjshmërinë e dikujt që vë flakën mbeturinave në një zonë urbane dhe të frekuentuar vazhdimisht nga qytetarët.